Një ngjarje e rëndë ka tronditur qytetin e Rahovecit gjatë ditës së djeshme, ku një grua ka humbur jetën në rrethana ende të paqarta. Policia ka nisur hetimet për vdekjen e Fahrie Krasniqit, rreth 42 vjeç. Por si ndodhi ngjarja? Sipas burimeve të gazetës Sinjali, ngjarja ka ndodhur rreth orës 13:20, kur viktima dhe kunati i saj, J.D, kishin shkuar në komunë për të dorëzuar dokumente për dëmet e shkaktuara nga vërshimet. Pas përfundimit të procedurave administrative, viktima ka humbur ndjenjat brenda automjetit të saj, ndërsa dëshmitari i ngjarjes, J.D, e ka transportuar menjëherë viktimën në qendrën e mjekësisë familjare të Rahovecit. Mjekët konfirmuan se ajo kishte mbërritur në spital pa shenja jete, ndërsa trupi i pajet është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për të zbuluar shkakun e saktë të vdekjes, por deri tani nuk ka detaje të tjera që mund të hedhin dritë mbi rrethanat e tragjedisë.